Vendin ku e kanë caktuar për ta marrë në pyetje nuk është se po ja mbush syrin me gjatë pacollit. I menjëhershëm që reagimi i kryetarës së komisionit për punti jashtë me Vjosa Osmani. Ky ishte vetëm fillimi i përballjes në mes të ministrit të jashtëm kur erdhi për të raportuar para këtij trupi parlamentar. I duroj ofendimet, si duroj. Nuk besoj që kishte ndonjë ofendim në përsëritje në obligimeve kushtetuese. Begjet Pacolli në fakt ishte friksuar nga fyret edhe me rasin kur ishte thirrur të raportojë në seancë jashtëzakonshme në kuvendin e Kosovës, muajin e kaluar. Në interpelonce parlamentare, ku mund me hartë, kom qenë pak i smut, kom qenë nervoz, nuk ju marë, se kom ditë që unë aty mundëm edhe mu ofendu. A i kishte marë si ofendim dhe deklarimet e zëvëndës kryeministrit Enver Hoxhaj e të ambasadorit britanik Rory O'Connell se 12 shtete e kanë tërhequr njohjen ndaj shtetit Kosovës. Deri sot, as një notë verbale, Solomon Island, do thëtë, ojdesave Solomone, nuk ka ardhë asë një shkres tek ne, ku thuet se na jemi duke të rjek, njohjem. E teksa po raportonte për këtë qështi që ushtrua disa herë nga antartë e këti komisioni, Pacollit i erdhi një lajmë nga Amerika. Po e marrë një shënim që tash që ka një deklarat të State Departmentit Amerikan, të Solomon Island dhe e ka të rjek, Pas lajmi të mirë, Pacolli në siklet e vurit deputetja e vetë vendosjes fitore Pacolli me pyetjen e saj. Na është dosh me dhona i qanta të për me marrë njojën a ju, se nëse këtu e levizin që ka shlet vesh me qanta të herë qyri këna marrë njojën. Si pas diplomatit të punve të jashtë me një veprim të tile, bën fshin një Serbia e jo Kosova. Në fakt, ministri disa herë gjatë këti raportimi e përmendi politikën e shtetit fqin që si pas ti, po kur fitore ndaj asaj Kosovare, si në rasin kur Kosova dështoj të bëtë pjesë e Interpolit, por ka diçka për të cilën këti ka mbet fort hatri në raportimet e asaj periudhe. Takimin e për koridore, takimin e për skuta, si që kanë quajtë dikush, nuk është në regull të quaj ato ashtu. Shefi i dikasterit jashtëm Kosovar siguroi antarët e komisionit se Kosova deri tash është njohur nga 116 shtete dhe se asnjë prej tyre përkundër disa lëkundjeve që kanë pasur kohë pas kohë në tërheqjen e njohjes nuk e kanë bërë një gjest të tillë.